Ora nga krasnici për oto gjon. Jo këndë një me limani në visin jaftë e mirës gjon. Shkoni krosimi. Për para gjon, provon të duen shpejtësie. A projë të këtopin nga Bujan Shapari. Gjon edhe botej nuk dalet gjon. E vetja mënyrë për të ndal. Karton qa. Edhe njerë avancimi gjon për para. Për këtë ndëryrë ju ndushkua limani. Otto Gjan, ka qenë pak sa i vetëmuar në sol muzit, cilë duaj se i vetëmuar e mbanën në partën ofanzë. Hila, arkimi rëzikë shumë Otto Gjan! Barazohet rezultati! 2-2 vetëm një rast e pati dhe këtë në gol me njerë Otto Gjan. Rëndësi shumë i Otto Gjan, ja njerë. Hila arkoj bukur. Nuk mundet të pengon të pesnik rëzniqi që ishte afor Otto Gjan. E ngulit të top, e preku, por nuk arrita ndalë, nuk arrita ndalë rrugjit. Gjohë është faullu. Dimensionin ndërkomtarë nëse mund të themi kështu. Shohem Gjantane me këtë goditje, 1-0! Fenomenal ishte Otto Gjan! Shojmë dhe njerë, qëka një qëfar i bëri këtu kapitenit Berisha, e mashtroj me atë levizje e qiti nga loja, u ankua kapitenit për lojtë rezikshme, por qështë ka ishte në regull këtu, 1-0. Lartë e poshë i smetin që u ankua të shkat të... Otto Gjan. I ta rikëthej topin në posetim, Gjan tani, unë të përfëndoj vetë aksionin, Otto Gjan. Përmën të shmangë, pashën, braba të Boshnjaku. Gjon, të ndonë me kukë. Si një regullë për Otto Gjon. Prekazi ka bankë për të ndalën Otto Gjon. Unë të shënoj gollë e dyjtë, pasimi është i mirë, goditja, qëfar ka humbur Korenica. Kënë edhe njerë, kjo është e topi mirë. Hyllën pjesë e parë, 1-0, Prishtina është në avantaj me gollën e realizuar. Dojë dhe Nuza, Gjon. Otto Gjon. Ka bajtur topën e lojë, Gjon, avancën më tutje. Gashi. Këtë Prishtinës, Arvend Kocit këtë trofe, për eftë shtatë Prishtina e fitën Digitax Kupën e Kosovës. Dhe festa është e bajtë dhe kalëtërve.